Jam mergëntor, jetoj në Belgjik, ondra jame është ishola më këthy për krejt. Mund nëse kisha punu që tu edhe kisha jetu nëse shpinë ka ton, pa pik problemi për 500 euro, 400 euro, pa hezitu heq, isha këthy. Se atje let jënë, sat jënë, të më vau, valoj, biloj, nuk jenë kur gjo. A jeni mergëntor, apo jetoni këtë në Kosovë? Jo, jam mergëntor, jetoj në Belgjik. Që pej vitit 2000 që është. Sa shpesh e vizitoni Kosovën dhe qka ju pelqen mas shumë t'in Kosovë? E vizitoj si pas mundësive, se me mujtë dhe ma shpesh, po mas pok t'i mas shumë t'i dyherë, se s'ka mundësi ma t'ma. Brenda mundësive? E, brenda mundësive. Veç, unë pelqen, me gjithë se vi edhe me familje, me fëmijë, fëmija jenë t'lindu në atje, po gjithë sartë ka mundësi vi me ta, se ju pelqen aty në shumë. Jenë shumë të lidhën me këta. Por ta që fëmija jenë lindum edhe rritum atje, a ke pas kështë vështirësi me i bindë që Kosova është e mirë, me orë këtu, me vizitu, me kalu pushimet, a ke pas këtë vështirësi? Nuk e ku pas vështirësi heqë, se i kemi mësu pej vokti, nëjse e din gjuhën, e din shkrim, ledzim, tana tu, po edhe gjuhën atjetë, kuptuhet se shkujnë shkullet, tana. Veq ju pëlqe shumë kërë të vinë këtu. Ju tashso besëni nuk e di veq, kërë të këthejen anena, këthejen me një energji shumë mëve. Si e kanë se e morri shumë një energji edhe vetë për gotin ja 3 muaj mas fokë që ashtu me qitë energji që atje punuj me të na. Po, dhe pse jetë një atje keni arrit me i mbajt traditat, kulturat cilat na i kemi edhe sa i zbatën një atje? Qëre, në zbatim jenë pak ma, apo sa i përket në banej se aty që shmonë ku jetujme në menan familjore, i kemi, i mojmë, i respektujme me të na. Po të ashti do të mi u përmbojtë dhe venit që shorë rejthi aty e do të mu ambientu me rreth. Për nëryshe se mirë edhe atje na respektuin, kanë respekt për neve shumë, nuk kanë kur faru rejti, kur fanë shumë. A i e pëndu që e ke lonë vendin edhe a me ndonë dhe njëherë që kime o këthy për që thmonë? Vendin jam pëndu diri kër u kry lufta. Po mas që u kry lufta, e këm por një farsitohote që këm pas desht më këthy, në realitet se jam konë Gjermani, po të që këm pas desht më këthy, edhe sitohota që shërë thanë është zërë, janë kushtet, janë anena, kënina, s'ku mujtë, e që aty jam të shërë pëndu, halo ma shumë, këm thotë pëse, gjithë kje luft të bo për shlirimin e vrandit, pëse më s'me mujtë më këthy na, po halo me vazhdu atje. Po një ditë, onra jam e është, ishola, më këthy. Për krejt. Po, për fëmin nuk muaj me garantu kërgjë. Për qëfar poge ishe këthin Kosovë? Me jetu bre, një jetis, so mund e ba një jetis, vish mësme me të pa... Oso me ndonë që na familjet këthin Kosovë jetojmë, me qëfar poge jetojmë, qëka ta mërmeni? Ta shti, që tu është problem, nështa me jetu me një pogë, se po thujnë poga mesatore që ta është 500, a 400, së për ditër. 500 kuft, po tash ti për shembull nëse kisha punu që tu edhe kisha jetu nëse shpinë ka ton, pa pik problemi për 500 euro, 400 euro, pa hezitu heq, isha këthy. Se atje let jënë, sat jënë, të më vau, valoj, biloj, nuk jenë kur gjo. Më ndërru ma e din që ato 400 euro të shkojnë shpenzime rrë mujë për lëgë? Nuk shkujnë bre se që tu ti për shembull nëse punën në Skenderaj, edhe jetën për shambull në katon, ullëtën me autobus ose me kerë, ja del, se e punën të, ose mjellë, si kuna tonë, jenë të gjallë në gjinja, jenë të gjallë në, po e kanë gjithë një, jevëlla, vishë jashtë, po i shola, gjithë ku i jepet shonë, se me dolë mi përëvu, kam qef, nuk jam kur gjë kunëra, edhe tonë që vendus, gjithë kush përëvitë. Rinia që pojlojnë vendin me most të modhe, nuk o mirë heq, nuk është mirë si pas një. Po mirë që dolin mi prevu, se menaj gac kanë menaj. Po ju për shamull që keni nejt? Edhe thojnë edhe një fjallë kush është kusë u këthymo? Ja, edhe një është, tashti situata u kohë atëherë që s'kena mujtë mu këthy, po tashti nëse shkën, a mas një mujtë ditë të thetë ju mërë, s'por rika këtu, a i mund mu këthy, po na s'kena mujtë mu këthy. Se nëse je këthy, mos ke mujtë mu këthy anë. Edhe jam mejtë që aty, e që ta është jo problemi ma i ma, se edhe me desh më këthys për mund është se i kithmin, familje, ta shë ata jenë kryu, ta shë... Qëfë se këshëndosht me u këthy, qëka jë këshë? Qëfë se ju nuk e divesh që këshëndosht më këthy me gjithë, dëshirë ma së ty në i shavër, për besë për, nuk
Tash ti mune me thonë, hajtë se paska e koka lajkë me fullëveq, po flasë me zemë. Se ti vesh me pret që dikosh i pori edhe ti masi. Nuk jam të e prit i pori, po bën vakiqi vetë kam e i cipori. Kuqina, brenda vjetës edhe më këthy. Jenë, nëjse thminja pak, tash të jenë me shkullë, për deri sot instaluen, i kanë gotim i kry studimet, e të instaluen puna, edhe ju thamë, nëse deshireni, urnani, zdeshireni unë e ica. Urdojmë edhe shpresojmë që kime u këthy. Shpresojmë, ishola. Falemderit që më përkuen. Falemderit edhe për juve, kalufshim. Aj, kjera pishman që e martu. Po jo, si ku mëra. Si kjera. A me ndonë që ma mirë është me u martu e reja, pak ma në mush? Së di, jo, 25 vjetë ju martus. Aman, ko ke martu? Ta aman mush. Po që ka me ndonë për femna të sëta, po martu në matreja, apo e shtynë kështë? Së përdi, që pju pëlqejnë atyve. Po ti që shpo e shenë, se normalisht gjithë kështë vendosë për veti? Po, ama, së përdi, do e shtynë, do, kështë. E, ama mirë është pak me shtyë edhe me arritë diçka me jetën, me... Po, më varë, ta është piku shtë të shikanë, për shembol, ku më arritë diçka ju martu, ta është fëmijën e kam, super, mirë. Edhe qështë e ke qëtë purën? O... A ku e ke po për hirtë por, edhe kur e ke po për hirtë por, okej, ani kur e ke po për hirtë por, qka ke thonë? Se di, ku më thonë veçaj ko ka, s'pas ka tjetër. Nëse ke po në gjamit i konë? Ja, ja, jo. Se kom a pak një. Ja, jo, jo, se kom po në gjami. Ajpore, po pëj. Tamo, no. Po besoj që kalon i mirë, e keni jetën i mirë. Po, super mirë, mirë, valla. Dhe sot përkro, burë, dhe sot duhet me përkro gruneve? Shumë, përkro shumë përkro. Në gjdo aspekt, në gjdo pitë, si për shpe, si për fmi, si për kejtë. E cili duhet me përkro ma shumë njën i tjetër? Të duhet njëjtë. Njëjtë. Nëse, burë i ko ato dë vetat, po... Qka në që ato dë vetat, hajtë për shembul? Po, jo në shembul dë punë matronda që a i bën vetë. Onë së një bëj me ta. Normalisht, dhe më tonë, po. I pas ka pak ma shumë drejta se në. Po ka, a i normal, burë i ko dajmë gjithë mund drejta ma shumë, po... Mundomi më konë pak baraz. Po, normalisht. Cili i një gjelëz ma shumë? Së di, na shte. Ma mu po më duke shte. Bala jo, si jam. Si jam. Ose a i pëthu gjelëzën ti ma shumë? Gjelëzën, po që am i buë. Ka kalu, si ju bu fëmija, ka kalu kej gjithë shka. Po thënë që dhe kur bëhet fëmija rritë gjelëzia dyqysh. Ja jo, vala, fokusën e kena të fëmija na. E, qka ma shumë të ka gjelëzu për para, për shambu? Kur jëmë regullu, ku më dollë, që shto. Dhe të kur i zbukuru, te a i pak ka gjelëzu, a? Po, si cili e ko këtë sen, tash, si cili moshkull e ko këtë sens. A qka të tëjke dhe sa e ke ndëgjuti, a... Ja, e kumë dëgjuti. A e ke vazhdu atë tonë në mullime të modhe? Jo, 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 u konë reciproka, ja, e kumë dëgjuti. Unë ka ndëgjuti, e kumë dëgjuti, qaqë. Për fund, qka i kështë thonë diqka burë që si a ke thonë deri me sëtë? Se normalisht pak... Ja, pak do të mojë, që brënda vetës diqka? Ja, ja, kejtë, ja kumë thonë kejtë. E kom burë, e kom shok, gjithë shka. A kumë një një zemër të vogë ose që shto. A, që shdo. E doshër të falim dhe që. Falim dhe juve, edhe mua, një ashtu.